Por këtë duhet të pyes. Edhe Zhaku është një organizatore shumë e mirë dhe një zonjë që e do Shqipërinë me zemër dhe faktikisht unë nuk e njeh Zhakun shumë përpara, por kena folur në mënyrë shumë intensive dhe shumë e përgatitur, një situatën në Shqipëri, ka qenë shumë aktive pothuajse në të gjitha këto dhe për mua është një organizator i shkëlqyer që më ka ndihmuar shumë për shumë gjëra. Se për këtë dua t'ju pyes të dyjave, meqë edhe me Zhakun e kemi lidhje nga Gjermania, ndoshta për t'ia rikujtuar edhe publikut që po na ndjek, Zhaku do të jetë një koordinator e mirë për votën e diasporës? Zhaku është një koordinator shumë mirë, jo vetëm për votën e diasporës dhe në Gjermani ku është, por Zhaku është një koordinator shumë e mirë edhe për organizimin, sepse shikon emir kuadrët organizimit dhe të stafit politik që drejtojmë, sepse bazat parimore të këti organizimit të ri do t'jenë, po thuaj se tre për stafin, do t'jetë persona njëra pa që du Shqiprinë, dhe kanë dhënë prova që e du Shqipërinë. Kush mund bëhet pjesë apo vetëm tek pjesa organizative? Jo, flasim tek ata që do të jenë nëse ministra për shkak ose mund të jenë deputet, apo që do jenë njerëz shumë të rëndësishëm në drejtimin e organizimit të partisë, që do thotë do du Shqipërinë, pra të kanë dhënë prova që du Shqipërinë, merita që do të thotë që janë njerëz që janë realizuar jetën e tyre dhe nuk vinë këtu për të bërë ministra, deputet, siç kanë ardhur të tjerëve që punën e parë në jetën e tyre kanë bërë deputet e ministra. Pra, profesionistë dhe intelektual. Sepse duhet vinë, po, patjetër, shumë, dhe e treta të mos kemë marrë pjesë dhe të mos kemë futur dorën në xhepat e shqiptarëve. Pra këto janë, si thua, tre kushtet që ne vëmë për të, ndërsa partia është e hapur për të gjithë, por flas për personat që kërkojnë të kenë nesër një rol më të madh në parti, duhet të jenë njerëz shumë të pastër dhe besuar. Alianca Kombëtare Shqiptare, pse ky emër, Elena? Shiko, unë jam këshilluar përgjithsi me diasporën, me shoqatat, dhe të gjithë pothuajse doni që të kishin një element të tillë kombëtar brenda partisë. Para arsyes sepse mendojnë se kombi, interesat kombëtare, mirëqenia e kombit ka kaq vite që është lënë komplet pas dore dhe duke qenë dhe nuk është vetëm për çështja kombi, se kombi është një koncept më i gjerë se sa shteti shqiptar, por është që shteti shqiptar, shteti am, duhet të shikojë dhe interesat e shqiptarëve që janë jashtë vendit, domethënë të shtetit shqiptar dhe me një program të caktuar politik që ne e kemi, po thuaj se gati, por edhe që do të përpunohet në vazhdim, por edhe të diasporës, sepse do të kemi parasysh që një pjesë të popullit tonë kemi jashtë vendit. E duke qenë jashtë vendit, patjetër që ne duhet kemi nuk mund të themi për shqiptarët në Shqipëri vetëm, por kombëtare për tënë që shikojmë interesat e gjithë shqiptarëve kudo ata janë. Kudo që janë. Elena, për të krijuar, për të cilë një parti të re, duhen ndjekur disa hapa ligjor, po ashtu. Në cilën fazë jeni? Unë e di që ju keni nisur tashmë mbledhjen e firmave së bashku edhe me Zhakun, me Inidën, sepse kam parë dhe qëfar po qarkullon kohet e fundit. Sa firma janë marrë dhe i tani? Ka një muaj që kemi nisë me këto mbledhjen e firmave, po thuaj se ne kërkojmë të qojmë më tepër se sa kërkon ligji, ligji kërkon të 3.000 firma. I ke arritur 3.000? Afërsisht po shkojmë, dhe me këto, përsa ne ka statuti, programi, janë disa dokumentacione që plëcohen për të quar në gjukatë dhe për të registru si pas ligjit. Kur shko në gjukatë? Besoj që brenda muaj tjetër ne duhet të shkojmë gjukatë. Brenda muaj tjetër shkon edhe procesi ligjërisht për të krijuar partin Alianca Kombëtare Shqiptare. Dhe gjithashtu në njëjtën kohë jemi duke punuar edhe me stafin, programin, statutin e të tjerë. Pra është një punë vërtet, sinqerisht unë për vete nuk do ta bësha kurrë, por është një punë që duhet për Shqipërinë, sepse në kushtet që Shqipëria ka të domosdoshëm që ne të krijojmë një vizion të ri për Shqipërinë.